Përshëndetje, sot do të vazhdojmë me stampimin. Me qënë se teknikat e stampimit janë të pafundme, ne do të provojmë disa. Mjetet e punës janë bojrat e ujit, xham ose zarf plastik dhe një fotografi çfarëdo. Mund ta marrim dhe nga ndonjë kalendar që nuk e duam. Kujdes, bojrat e ujit thahen shpejt, prandaj ju duhet të pikturoni me ritëm. Nuk duhet të përdorni shumë ujë, sepse boja thahet dhe kur të stampojmë, zonat ku boja është tharë mbeten të bardha. Procedura e stampimit është njësoj si te monotipi. Në fund, kur të mbaroni stampimin, do të shikoni që punohet në krahun e kundërt. Kjo do të thotë që nëse ne fluturën e kemi në krahun e majt, basi të mbarojmë stampimin, flutura do të dalë në krahun e djathtë. Kjo është një ndëdukurit e stampimit.